Përshëndetje. Nuk do të them vetëm përshëndetje fëmijë, sepse libri që kam zgjedhur për sot nuk ka moshë tek lexuesit. Është për fëmijë nga 5 deri në 95 vjeç, Princi i vogël, i cili nuk kam 40 vjet që vazhdoi lexoj dhe rilexoj, edhe gjithmonë e rizbuloj. Fragmenti që kam zgjedhur sot flet për miqësinë midis Princit vogël edhe një dhelpërusheje. Mirëdita, i tha dhelpërushja. Mirëdita, ju përgjigj me mirësjellje princi i vogël, i cili kthyu kokën por nuk dalloi gjë. Jam këtu, i foli zëri, nën moll. Cila je ti? Tha princi i vogël. Qen ke kaq e bukur. Unë jam dhelpërushja, tha dhelpërushja. Eja të luajmë bashkë, e ftoi princi i vogël. Unë jam kaq i trishtuar. Nuk kam si luaj me ty, ja ktheu dhelpërushja. Unë nuk jam kafsh e zbutur. Ah, më ndje, tha princi i vogël. Mirë po si u mendua një hop, shtoi. Çfarë do të thotë e zbutur? Ti nuk qen ke i këtushëm, i tha dhelpërushja. Çfarë kërkon këtu? Po kërkoj njerëzit, u përgjigj princi i vogël. E pra çdo të thotë e zbutur? Njerëzit, ja ktheu dhelpërushja, kanë armë edhe dalin për gja. Më keq nuk ka. Mirë po ata rrisin edhe shpend. Është e vetmja gjë që i tërheq. Mos por kërkon dhe ti shpend si unë? Ajo, u përgjigj princi i vogël, unë kërkoj miq. Po, edhe një herë, çdo të thotë e zbutur? O, është diçka tani fare e harruar, tha dhelpërushja, dhe do të thotë në fakt të krijosh lidhje. Të krijosh lidhje? Po, ja ktheu dhelpërushja. Për mua ti nuk je vetë se një djali vogël si 100.000 djemë të tjerë. Edhe unë nuk kam nevojë për ty. As ti nuk e nevojë për mua, sepse edhe unë për ty nuk jam vetë se një dhelpërushe si 100.000 dhelpërushe të tjera. Por, në rast se ti do të më zbusësh, atëherë ne do të kemi nevojë për njëri tjetrin. Edhe ti do të jesh i vetmi në botë për mua, ndërsa unë do të jem e vetmja në botë për ty. Ah, tani po të kuptoj, tha princi i vogël. Diku ndodhet një lule. Edhe më duket se dhe ajo mua më ka zbutur. Ka mundësia, ktheu dhelpërushja. Çfarë s'ndodh në tokë? Ajo jo, ajo nuk ndodhet në tokë, u hodh princi i vogël. Dhelpërushja si u zgjua kureshtja. Ndodhet në ndonjë planet tjetër? Po. Po a ka gjatar atje? Jo. Oh, po kjo qenë ka shumë interesante. Po shpenda ka? Jo. Nuk ka gjë të përkryer në këtë botë, psherotiu dhelpërushja. E pastaj u kthye bisedës së mëparshme. Jeta ime është monotone. Unë gjuaj shpendët, ndërsa njerëzit më gjuajnë mua. Të gjithë shpendët ngjajnë mes tyre. Një lloj si ngjajnë të gjithë njerëzit. Kështu që edhe mërzitem nga pak. Por, në rast se ti do të më zbusësh, jeta ime befas do të mbushet me diell. Atëhere, unë do di të dalloj një fëshfëritje hapash nga të gjithë të tjerët. Hapat e tjerë më bëjnë të futem nën tokë, ndërsa hapi yt do të më ndjell të dal nga strofkulla, si të ishte një muzikë. Edhe pastaj, ja shiko. Ishe ato fusha atje tej me grur? Unë nuk ha bukë, edhe mua gruri nuk më ka asnjë vlerë. Fushat e grur s'më të reqin fare. Edhe kjo është kaq e trishtueshme. Mirë po ti ke flokët të verdha si ari. Dhe kur të më kesh zbutur mua, atëre ka për të qenë vërtet një mrekulli, sepse gruri i artë do të më sjell në mendje kujtimin tënd. Edhe mua atëre do të më pëlqej fëshfërima e erës mes grunjeve. Dhe brushja heshti, edhe soditi për një kohë të gjatë princin e vogël. Në ta ka ënda, zbut më, foli ajo. Do të doja ju përgjigj princi i vogël, por nuk kam kohë. Më duhet të gjej miq edhe të njoh sa e sa gjëra të tjera. Në jetë nuk mund të njohësh vetë se gjërat që arrin të zbusësh. Ja priti dhe përushja. Por me sa duket njerëzit nuk kanë më kohë për të njohur gjësen, ata vetëm blejnë gjërat të gatshme në dyqan, edhe me që në dyqan nuk mund të blesh miq, atëhere edhe njerëzit nuk kanë më miq. Nëse dëshiron një zmike, zbut më mua. E çfarë duhet bëj për këtë? I tha princi i vogël. Duhet të tregohesh shumë i durueshëm, ja ktheu dhe përushja. Në fillim duhet të ulesh disi larg meje, si tani, mbi bar. Unë do të vështroj me bishtë syrit, ndërsa ti nuk do të flasësh fare. Se fjala është burim keq kuptimesh, mirë po nga dita në ditë mund të ulesh pakës më pranë. Të nesër me princi i vogël erdhi sërish. Do të ishte mirë të vije në të njëjtën orë, i tha dhe përushja.
si kur ti të vijet të themi në orën 4 pas dite, unë që në orën 3 do të nisja të ndihesha e lumtur. Edhe sa më shumë që të shkon të ora, aq më e lumtur do të ndihesha. Kur të vinte ora 4, mua të më pushon të ankthi edhe shqetësimi, kështu do të zbuloja se sa kushton lumturia. Por në rast se ti do të vije ko e pa ko, unë nuk do të dija se kur të përgatitesha shpirtërisht. Ja që edhe rritet kanë vendin e tyre në jetë. Por riti, çfarë është? E pyeti princi i vogël. Ah, edhe ai është diçka fare e haruar, ja ktheu Dhelpërushja. Është ajo që e bën të dallohet ditën nga dita dhe orën nga ora. Ja fjala vjen. Ata që më gjuajnë mua kanë një rit. Të ejnten vallëzojnë me vajzat e fshatit. Kështu që ejntja është një ditë mrekullueshme, edhe unë shkoj e bëj një shëtitje deri te vreshta. Kurse sikur gjatarët të vallëzonin kohë pa kohë, atëherë ditët do të ishin të gjitha si njëra tjetra, dhe për mua nuk do të kishte kurrë paqe. E kështu princi i vogël e zbuti dhe i përusha. Mirë po, kur erdhi koha që ai të largohej dhe i përusha u hodh. Ah, sa keq. Mua do të më marrë të qarë tani. A vetë ke fajin, i tha princi i vogël. Unë nuk të desha të keqe, mirë po ti vetë ngule këmë që të të zbus. Ashtu është, tha dhe i përusha. Dhe tani do të qesh, i tha princi i vogël. Ashtu është, vjoj dhe i përusha. Edhe atëherë del se nuk fitove asgjë. Jo, kam fituar, tha dhe i përusha. Së paku, ngjyrën.